Jetzt. Emrin. Emrin. Çocuğun! Emrin! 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 Kadeyik çıkıyor. Kadeyik, kadeyik. Ama da mı sigur umiri? Ama ya polisim ro. Ay baş var polis bu iş mi diye la ile. Ngam kabe ka komt. Kabe de. Kabe bre se po gjujme që thot po kaç kabe ka komt. Dile bek nëse ka gajron ky. Për tipi pa lidhje. Kabe. Shkaj dhe qikë pëllash. Po bre, po, në Badihova kish po ushtru. Shkoj për dalën, s'falke. E? Ka nge? Po? A kështë e fuj për mu? Po gjithë, valla. Qysh bre? Qysh, po qëri qatë gjenë. Edhe nga më, hajde, ertë s'fim kërë. Hajde, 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 hajde. Jetëm. Shqyrë më bërë edhe këj Max. Nuk po e duroja do të fara atë spital. E kuptoj. E rëndësishme është që gjithë shka shkoj mirë. Falë zotit, Anjeza tash është mirë. Po, ashtu mendoj dhe unë. Edhe mendoj që kemi nevojë për pak pushime dhe qetësi. Po, po. Eja këto. Eja.
shkojmë salon. Po rrethe pa këtu. Gjesh, shumë kam qaj me shku në fshatë. O, zemra gjyshit, më rëndësi që ti je mirë. E në fshatë vjen kur t'kesh pushim, në e vikenda, po dhe në do t'vi më shpesh. E këtu në qytet është mirë, për që ata t'gjete dhe në qytetin. E di, po, më pëlqen fshati, se është natyra, fusha, liqendë, zëqtë, ati e mund të shmelu edhe kërkan se pengon. Unë e kur të rritë e modhe, kam e shku në fshatë, lakë zhurë me qytetit. O zemra gjyshet, kur të rritësh, bënë qka të dush. Po ti herë do të më netë këtu, sepse këtu e ki shkollën, këtu e ki shoqet e shokte. Qytetit tjetë mundësi ma mirë me jetu. Qytet ka gjithçka. Ka edhe shitore ka plot, e në fshat e ke vesh një shitore. E pëse s'po rente? E po, unë, atje jam lindë, atje kam shëshnin, atje... Ba, Anjez? Falë birë. Anjez e shpirt? A je më mirë? Pëse s'po shkon për shon shpak? Po du me net me gjyshin. Po dhe gjyshi ka nevojt pëshoj. Po, bab, që shko pësho? Shko pësho edhe ti trupi pak. Po, Sokol. Rrithë sot edhe nesër... Jo, sot përshkej. Jo, gjysh lut në rebe. Si ka gjyshit? Mdohet me shku, se i kam dhe pun. E ty të bjen babi, a ne? Po, rrithë sot dheri vonë. Mas a ne të qoj tani me kerë. Po, ti mund të dërgosh dhe tani me makinë nëse do të shkoj tani. Jo. Përshkoj me avtobus. Për qafë e gjyshin fërt, edhe gogjyshin. Tash, do të me shku në shkollë. Libet më së daj, kur, lëtëza, se libi o shoku maj mirë i njerëjut. Qële, me rikëto 20 euro, e blej në sen për me hangër. Se, pa hangër, as trungëni nuk pënen. E më dirë qëmë gjësh, të dua shumë. Edhe unë të dua shumë. Mi bënd falë shumë mësusës lirë. Rrim, bab. Jo, burim. Po shkoj, po ti kujdesu për anën, po edhe për Rebekën se ta shurët vetë e dyta. Po redhe sot, deri vunë. Mas anejta një qëj me kerë. Jo. Po shkoj me autobus. Ju mirë me që... Anë gjyshtë. Jo, që 20 herë kom thirë, po sot të i bo telefoni heq, adhi. Ku me i të maraj? A e kom të shpia ti, no? Po kesh të shpia, ishe mbo shumë marak, me i se ishe ngonë edhe në polici, po s'po dijet ku është heqaj. Qysh, mërë, qaj ka ndo? Meri djemë të hajtë në parking shkojnë ati poshtë, për fundi atë. U, po, hajtë shimi. Hajtë shimi, qa. Alo? Alo. Kështë telefon? Ajtë më është një aqilu kështë është telefon. Fal. Mos e nalë se puna është shumë serioze. Fal. Unë e ti do të pa tjetër me dalë më taku,
edhe me bisedu, se unë e ti takum njënë i tjetërit. Nuk ka mona të. Ka, ka. Lupna. Është hera e tretë që unë e duna me ndru në numërin shko kujtije. Mos më telefono mo. Po ti e din që edhe 100 herë me ndruat numërin prap ta qaj. Unë t'lajmëroj në polici, vështë edhe njëherë më telefonon. E thirë, po... e din që ka qanë. Së pëtë vjenë marre. Do të me dolë marre ty, me dolë me atë burë të martum. Unë nuk kam lidhje me ta, asë nuk kam lidhje me kërkan heq, asë nuk po du me pas, ti të pak të mos më telefono. T'lutë nama se më shëllë se vishë një lafë se dhja se kam e ty. Edhe mo, po t'lotë qëtë. Falë. Ti nuk më nësh me kanë kërkuj, ti më nësh me kanë veç me mu. Kur heq? Gjithë. Hajtë bojo që tashtë. Kimbo, Gangi, come è tornata? Kimbo, Gangi, cos'è? Ma è nei goti? Non c'è per goti, è no? A mio sud mio, che ne cuide se ti cosci mo nel mosmo che ti libro, mi ciò. Ça guide. Je cousu. Hat. Hat. Uasaj po! Uasaj pike! O që dola, dola! Ua dhonër, a jetë ja po mbojnë sytë? Po po unë e jam. Shaki që po që ditësh. Po mbojnë së kom po, marë dhonër. Shmëre, pas ke huqë. Pa, kesh para 3 dite. Qysh? Qysh, qysh. A je mirë? Po, mirë me bre, sokol, po, harde hi mrena. Ja, mrena si ko mrenet. Edhe, sështë të thonë, sa herë dhije dhe me hi mrena. Pa, di shka, jë mordh, shko për një zonë ngutres thonë, le t'i bënë fëmijë t'goti, se e mordh mi mordh. Ku i me i thonë? Ngutres thonë, gru stem, le t'i bënë fëmijë t'goti, se e mordh mi mordh. Sokol. Hajde hi, mrena pim kaj kafe, edhe na juje, hajde. Ja, ja, kafe, kafe, ja, ja, ja. Uj, po, bima do uj, se edhe jam e stu vodaj, e ma se vodna, po përshoj pak që tu. Ufa! Që po da bi ujt? Ha.
Thonë se të dashtun, për detyre keni, për nesër me nxerë kuptimin e mësimit që mësuam sër. Ditën e mirë e miru pofshim. Sokol? Alo. Burim, qështë je? Mirë, mirë. Qështë e neo? Mirë, mi mirë. Qështë është da njeza? Mirë është, ma mirë është do. A je pa me Sokolin ma frikë? Po, po, ka shku në kato. Burim. Sokoli o kusët të unë. Po, a? Po, ka nevoj me dole dhe ajpa. Po, po, po. Nuk mu dokë mirë heqë. Pse? Po, ke derit e dyrë të më tha... Qka tha? Më tha jo marrë një marrë grunë e djenë. Qysh? Për besë po. Edhe nuk më dokë normale kjo punë heqë. Kur hina me jam marrë dhe ujë, e dola, a i vishë kishë pa heqë. Së po kuptoj do. Më tha jo marrë me marrë grunë edhe djenë. Bo, bo, konë të ti. Edhe i ka lypë nanën, a? Bo, pasha zotën po, mërdoj. Njerë me nova që... Da jo nuk jam mirë unë heqë. Po, kur dola e pash një cigare në tokë, e... U binda që unë jam mirë. Ani, që pëthirin telefonë dhe pëkshyri të është? Ani, doj. Ditën e mirë njerë. Ditën e mirë njerë. Alo, burim. Alo, bob, qështë jeti, a shkove mirë? Mirë, mirë. A mos e konë të do e shajtë? Vëlloj, për birë, mirë konë me shku të sajipi. Bile me shku në herë, po... s'pon po zemrë me shku. Aha. Se më thirë i doja. A ne, mirë pas ka bo. Shka i kishë zemrë taj. Mirë, mirë. Po më tha që ti i konë të doja. Qysh? Më tha që ti i konë të doja, sër. Jem konë nënë? Jo, mërë nuk jam konë. Qështu më tha edhe nuk e morra vesh as vetë. Jo, jo. Drejt në shpi e morë. Qështu është ona? Mirë është. Ani, ani, po fëllti me dojnë se ku me ditë që ka dosh me thonej.
Ane, bab, hajtë nimi ma vonë se të thi rridojnë të këshyri që apëthe. Hajtë ditën e mirë. Burim, qëfar po bënë? Fulla me babë. Po me ndoj qëfar po bënë me cigare? Asgjë. Alo? Alo, Burim. Përshëndetje. Jemi nga banka dhe ju informoj se ka kaluar afati i pagesës së të. Po e di, po e kam pas një problem familjarë dhe s'ka mujt me pagu. Ma vjen keq, por regula tona janë të tila, kështu që... E kuptoj, po besej shumë shpejt ka me bu një zgjidhje. Në regull, presin sot gjatë ditë. Falemderit. Ditën e mirë. Ha, ishin ata të bankës? Po. E shef, nuk vazhdojmë do të më këshu. Vetëm e pagën time nuk mund mbulojmë gjithë shka burim. Kemi hargjuar shumë dhe përshërimin a njëzës. 550 euro fiksa kësti mujor. Duhet gjesh një punë burim. Sigur mos a kishin pasur fare këtë rast. E di që duhet me gjetë një punë. Edhe kom bërë qmas për me gjetë një punë. E di që kam obligime familjare. S'kom lëm vend pa kërku punë, po është e pa mundur. E di unë se qëfar duhet bësh. Haroje që ke një diplomë si mësues. Pra në qëfar do lloj punë e burim. Na duhen më shumë para. Sidomos tani që jam shtatzan. Okay. Alo. Shku në dhona, gjej ma najzun dhe jipin të. Alo. Alo. Edhe ty. A, shpejt kam e të rahat u edhe ty. Mare, pes mare, idiot mare. Idiot mare. Burim, po vje keqë që po të shqetsoj, po merre gruën edhe qikën edhe këma shpebja të jytë. Pse, që ka ka ndodhë buke? E këma shpejt vloze keqë, i kam vro shukët. I këma shpebja të jytë. Që ka pëthohë buke? Ndëgjohë me ndërku, ik! Haj, këmë. Anjes! Anjes! Ku është Anjesa? Boni do sene e goti edhe du të mu largu shumë shpejt. Qa ka ndodhur? Boni sene e goti edhe pusht për tërës. Qa ka ndodhur, Burim? Thank you.
dush. Po, zemër, sa kushton? Sa kushton? Mjaftojnë 2 euro për një? Atër ma jep një zemër. Faleminderit. Dëshiron të ulesh? Ndi. Qëfar dëshiron të pish më gjagje? Azja. Dishka po, zemër? Një uj. Me gjithë knasin time. Një uj të lutëm. Si e ke emrin? Anjeza. Sa emrin e bukur që e ke? E babi si e ka emrin? Vrem. Qëfar punon babi? Azja. E din babi se ju shit një lulje? Jo. Pse? E në babi më duhet të di se në të pore e ka një bërë një dhurat. Sa parate duhen për dhuratën e babaj? 550 euro. 550 euro? Unë di se shumë prind gëzohen edhe me dhurata shumë simbolike, me disa centa kur fëmijët ju sjellin. Por kjo shumë qenë kam jaftë e madhe. Me tregon pse? Për... Për qëfar zemër? Tregoj gjazit. Për kredi. Për kredi, do t'i ndimosh babas që ta kthej kredi. Se e mirë që je. Se e mirë që je. Zemër, me këthen moshën ti me rinore. Kur unë punoja 12 orë në treg që t'i siguroj pak para dhe babaj tim të smurë t'i sjeli 1 kg banane. Zemër, imi. Prita agjën këtu. Ke dorim? Kjo është dhurata që do t'ja dërgosh babit të mburimit, do t'a kezosh, do t'ja pagush kredin, por para se përshëndesim unë edhe ty. E kam edhe një surpriz tjetër për ty, Anjeza. Përveç se pja paguar në babajt, kristin e kredis, trego se një gjaz i ka gjetë edhe një vend pune. Ndërë qovë është zemër? Si ke emri? Ska rënë si emri zemër, në gjazi. Nale, nale. Pse me me nale, mojmon? Këshore, gjimë, këshore. Hej, zinja pritën, nale qëtu? Nale! O, mjë dita vë groshe. Mjë dita. Sa lullat bukra që paske. A dhe me ble? Me ble? Po, po, pa tjetër me ble. E, sa kushtojnë? Sa dush. Sa dush. A janë bëllë 100 euro? Po, a ti me ble krejta? Po, krejt, krejt. A janë bëllë? Po. Ani, a shkojmë qoj të shpia një se pëse ta shkallar o atëri? Po, po ma dhe emrin? Jam një shok i babi tanë. E shuk i emrin të? Së është bërë nësi. Po, a të shkojmë qoj me kërë dhe të shpia? Jo, së shkoj vetë. Krejt. A, më falë. Pas në harru kulejtën në kërë. Tash e marrë dhe t'i bi.